më mendi kjo rrugë do hapësira më të gjera, se mund të krijohen edhe aksidente. E kupton? Po, që fillimi që u bë spitali dhe tani nuk e di se qysh do jenë mundësit për të zgjeruar. Kanë ngelur prapë me ato standarde, siç ka qenë? Po, siç ka qenë. Siç ka qenë, nuk bëhet la fare. Ne dupë shumë gjera, po varet sa realizohen. Tashi... Në këtë situatë që është rruga, në këtë gjendje që është, a është burim aksidentesh juve, keni problem që të udhëtoni me biçikletë, rrugën... keni frikë se mund t'ju godasin? Ka të njërë, bëva ki, dhe mund të huzga më rapa. Ska, duhet të ketë trotuar, pa. Si në basë rregullit. Po, varet është. Varet nga lehtë ka bashkia. Ajo rrugë është folur shpejt për zgjerim. Po s'ish bërdi dhe shi. Po s'ish edhe bërdi më vonë, në zdim gjerë. Burim për aksident dhe është? Po është, pikërisht një është. Se ngusht është rrugë. Duhet zgjeruar. Po, me shpresë. Pasë do bërë një diçka. Rrugë e tërëzorë duhet këtë. Kjo është për mirë popullatës dhe tërëzorës tonë. Po, bërë dhe ajtë më mirë është. Që me zhvillimet e vrullshme që ka pësuar ajo zonë dhe kryesisht ndërtimi i spitalit memorial, sigurisht që e ka kthyer në një emergjencë, në një lloj kuptimi, rekonstruksionin e plotë asaj rruge. Ne në fakt e kemi pasur që në fillim konceptin ton mbi atë rrugë, pasi përfundimi i bypassit, ajo është një nga, do e kthente atë rrugë në një nga portat hyrëse dhe darse që do të lidhte qytetin me bypassin, por në fakt ndërtimi i spitalit e përshpejtoi këtë proces. Dhe sot ne jemi koshient që numri mjeteve që kalojnë atje është tepër i madh. Sigurisht rruga ka qenë projektuar para shumë e shumë vitesh, ka qenë konsideruar si një rrugë fshati e zakonshme, dhe pa dyshim që sot nuk i përgjigjet nevojave të zhvillimit të asaj zone, në veçanti, por edhe të qytetit në përgjithsi. Ndaj për këtë ne kemi biseduar me Ministrinë e Linjës, dhe kemi përgatit një projekt për rekonstruksionin e plotë të saj, ku projekti konsiston në zgjerimin e rrugës, në krijimin e dy korsive më të plota për lëvizje të vazhdueshme, plus këtyre dhe një korsi shtes, një korsi të dedikuar, kryesisht për ambulancat apo për mjetet që kanë si destinacion spitalin memorial dhe ku shpejtësia e lëvizjes duhet të jetë më e madhe dhe pa pengesa. Përveç kësaj, kemi parashikuar edhe një trotuar me një gjerësi rreth 5 metra, me ndriçim, me gjelbrim, sepse si pas konceptit ton, duke qënë se, po thuaj se nga qëndra e qytetit, deri tek bypassi nuk është më shumë se rreth 2 kilometra të themi, ne synojmë që ajo rrugë të kthehet edhe si një lloj shëtitore, kryesisht në oraret e mbas ditës, për shumë qytetar drejt asaj zone. Çka sot është duke ndodhur faktikisht, me gjithë se në ato kushtet vështira që ju përmëndet. Kështu që hartimi i projektit, këto ditë madje në ashtë kemi marrë dhe oponencën për atë projekt, pra projekti nga pikpamja teknike është i plot, është i kompletuar dhe pa, le të themi, pa vretje, dhe ajo që ka ngele tani është vetëm fakti që si pas marveshjes dhe kërkesës dhe vendimit që ka marrë Këshilli Bashkisë së Fierit, nga Hekurudha dhe deri tek pjesa e bypassit, kemi rënë dakord në parim që atë rrugë ta marrin në administrim autoriteti rrugor shqiptar, duke qenë se është edhe një nyje ose një degëzim i bypassit i autostradës, dhe mbi këtë bazë në një mënyrë sa më të shpejtë të mundshme të fillojë investimi sipas atij projekti që ne kemi hartuar. Unë besoj dhe shpresoj që le të themi deri nga vera ndofta e këtij viti, aty do të fillojnë punimet dhe besoj që në një periudhë të shkurtër, disa mujore, rikonstruksioni i rrugës do të përfundoj plotësisht dhe ajo besoj do të marri pamjen dhe parametrat e duhur që duhen dhe do të, ajo çka është më e rëndësishme, do të kryej pikërisht atë funksion për cilin ne po diskutojmë. Ajo çka ngelet pastaj është pjesa ose segmenti rrugor nga Hekurudha dhe deri te kryqëzimi me rrugën Mujo-Ulqinaku, pra me unazën e vogël,
Edhe për atë ne kemi hartuar një projekt ku parashikojmë një zgjerim të rrugës. Kryesisht ka pak probleme segmenti nga Hotel Leonet, themi, dhe deri te Kurudha, që është pak e ngushtë, dhe trotuarët po thoj se janë 50 deri në 70 cm, janë shumë të ngushtë. Aty mund parashikojmë një zgjerim të rrugës. Ka disa prishje të mureve rrethuese, atje ku është nevoja për shkak të pronësive edhe mund të ndërhyjë me shpronësime, si pas ligjit dhe VKM-s për kace, dhe besoj që i gjithë ky segment rrugor, pra nga unaza e vogël e qytetit, ose kryqëzimi rrugës Mujo Ulqinaku dhe deri tek pjesa e bypassit, besoj do të marri formë komplet. Ne jemi të gatshëm që këtë projekt, pra projektin e dytë edhe, mund ta bashkëfinancojmë me fondin shqiptar të zhvillimit, pasi projekti është i plot, ku veç zgjerimit të rrugës, parashikon edhe ai trotuar, korsi bicikletash, ndëryrje në fasada dhe pallateve, pra njësoj me gjithë parametrat ku ne kemi ndëryrë në akset kryesore të qytetit, cilat kanë marrë atë pamje që kanë marrë dhe që ne jemi koshien të gjithë.